është një proces i imponuar nga domosdoshmëria e vendeve, nga interesat strategjike të këtyre vendeve për të rritur kapacitetet e tyre ekonomike, për të fuqizuar përmes zgjerimit hapësirës shoqëritë e këtyre vendeve dhe patjetër për të fuqizuar përmes këtij bashkëpunimi edhe një proces paqe. Rastet tjera janë krejt papërgjyshme, janë pjell e një situatë konflikti në themel mes Serbisë dhe Kosovës, që është konflikti lidhur me njohjen ose mos njohjen e Kosovës. Dhe ky proces nuk interferon me dialogun e domosdoshëm me Serbisë dhe Kosovës, por në kundërshtimin tim e lehtëson dialogun mes Serbisë dhe Kosovës, kur një personazh ekstremist çdo vend ka kokboshët e vet, çdo pyll ka derat e vet, është ndaluar nga policia edhe është çuar përpara aty procesi që meriton të shkojë. Flamur shqiptar i pat janë kudo. Edhe kjo është diçka që ishte pamendueshme disa vite më parë.